nga konkurentet më të reja. Vetëm 15 vjeç. Antonella nga Tirana. Juris, sot duhet të tregoj atë që nuk e kam treguar javët e tjera. Ishte shumë emocionuar në fillim, e mori vetën nga fundi ku shpërtheu fuqishëm. Shpresoj që ja dhash Juris atë emocionin që unë ndjej kur e këndoj këtë këngë. Nuk e di, Zoti do më ndihmoj besoj. Shumë faturoj. Faleminderit.